Ju të cilët po na ndiqni në këto çaste në valët e radios Dituria Islame. Kemi ardhur drejt për së drejtë në këtë transmitim të drejt për drejt me emisionin e të mërkurave e janë të mësojmë historinë tonë. Bashkë drejtuesi këtij programi, së bashku me mua, është Magjistër Arber Berisha, të cilin e përshëndesim dhe i dëshirojmë mirëseardhje dhe sonte. Mirë se qenë, knatësia e veçantë jemi sërish në takimet e emisioneve të radhës javore me temat të ndryshme si nga historitë dhe ngjarjet, si dhe nga historitë e personaliteteve, si dhe të kulturës dhe civilizimit të historisë së popujve, gjithsesi të historisë së popullit shqiptar në kultura bashkëpunuese edhe me popujt e tjerë po ashtu. Dhe sigurisht edhe kësaj radhe kemi zgjedhur një temë mjaft interesante e cila na ka shoqëruar shumë shekuj dhe kemi nda dhe kemi pas domethënë bashkëpunim, por edhe raste raste domethënë edhe jo bashkëpunim. Kështu që do të mundohemi ta pasqyrojmë këtë temë me tërë kompleksitetin e saj të mundshëm. Pikërisht, kjo temë është mjaft komplekse dhe mund të jemi edhe shumë aktuale pavarësisht viteve të largëta të kësaj të këtyre ngjarjeve të cilat mund të përfshi kjo temë. E sonte të dashur dëgjues, miq të nderuar, do të flasim për Perandorinë Osmane dhe shqiptarët. Do të e trajtojmë këtë temë së bashku me Magjistër Arber Berisha në këtë program dhe sigurisht një pjesë e vlefshme e misionit jeni edhe ju dëgjues të nderuar të cilët na ndiqni në valët e radios Diturie Islame. Dhe padyshim, duke qenë ndjekës të rregullt të programit, mund të bëheni edhe bashkë punues në këtë program me pyetjet e juaja, pyetjet të cilat mund t'i drejtoni në +3 8 3 4 4 8 8 8 6 9 8, qoftë me shkrim ose me anë të thirrjeve telefonike, e pyetjet të cilave do të përpiqemi që në fund të programit t'i përgjigjemi ose t'i japim një hapësirë të veçantë dhe të tentojmë që të japim një trajtim të respektuar atyre pyetjeve që ju do t'i dërgoni. Një mundësi tjetër e komunikimit është edhe Skype-i. Adresa është Radio Dituria Islame, edhe në këtë adresë mund të vini në të njëjtën mënyrë, sigur edhe në numrin e telefonit me komunikim. Ne pa humbur kohë do të i kalojmë fjalën Magjistër Arber Berisha për të nisur këtë trajtim të kësaj teme, e ndërkohë do të kthehemi edhe me pyetjet e dëgjuesve tanë. Kur kam trajtu këtë temë, ka dështa u bënd dikur rrëth 7 vite ose ma tepër që kam trajtu këtë tematikë në artikuj të ndryshëm dhe kam botu dhe disa fejtone të cilat janë edhe në arkivin e diturisë islame që botohet nga Bashkia Islame e Republikës Kosovës, ku do të gjeni tema si Perandoria Osmane dhe Shqiptartë, toleranca Osmane, Shqiptarët dhe Krishterët, ekonomia e tjerë e tjerë, kultura po ashtu, ku kom trajtu disa fejtone, kanë pas shkrimet që unë i kam përgatitur, i kini edhe në arkivat e Diturie Islame, një revistë të cilën e botojnë, pra e boton Bashkësia Islame Kosovës në dërvite. Një revistë mjaftë e njohur, pra Diturie Islame. Por edhe në revistat të ndryshme, vendore, lokale, rajonale dhe ndërkombëtare me ISS dhe ISBN. Se ata që nuk e din çka është ISS dhe ISBN, mund t'ja shpjegoj, ata që mirën me shkencë din se ISS janë pra inicialet ndërkombëtare për një revistë që ka një bërt ndërkombëtar profesorësh, akademikësh dhe doktorësh, të cilët e vlerësojnë shkrimin e shkrimet që janë në atë revistë. Kështu që
këto shkrime i keni edhe në Diturie Islame dhe në revistën, është një revistë URA, që është për Qendra për Studime Orientale, dhe janë gazeta ditore, si që kanë qenë Zëri, Infopres, e kështu më radhë. Mirë po, keni edhe, kam pas pastaj rastin që nga këto shkrime të bëj dhe të vi drejt botimit të një libri, që nga 13 librat që kam botu dhe me tani, pe librave që kam botu, është edhe libri Toleranca Osmane dhe Shqiptarët, kështu e ka titullin. Për vetë faktin se jam mundu të sjell në histori momentet që ka pasur dhe të thëtë bashkëpunim, më thonë, dualitet mes Shqiptarëve dhe popujve të tjerë, dhe ai dualitet, ai bashkëpunim është i dokumentuar në histori, dhe historia i ka dëshmuar me fakte dhe argumente, edhe me dhëna të ndryshme dhe burime arkivore, pra i ka dëshmuar këto bashkëpunime. Perandoria Osmane, e cila ushtri nga Hungaria Veriore deri në Arabinë Jugore, nga Krimea deri në Afrikën e Veriut, do të përmblidhet në vete, do të përmblidhet pranë vete edhe treva shqiptare. Shqiptarët u bashkuan këtë perandori gjatë kulminacionit të saj dhe për 500 vjet ndan me të lavdin dhe sfidat e saj. Ajo duke ndërtuar një botë multikulturore, mblodhi në gjirin e saj edhe popujt e tjerë. Greket, hungarezët, serbët, kroatët, vlehët, pomakët, ciganët, lazët, bosnjakët, çerkezët, bulgarët, rumunët, arabët, kurdët, tartarët, armenët, hebrejt dhe shumë popujt e tjerë ndan kulturën dhe traditat e tyre me Commonwealth-in Osman. Kultura që turqit sodhen nga Azia qendrore gëshetuar me traditat e popujve që ata sënduan, i dha kulturës Osmanit madhështinë me të madhët kulturave të botës së Islamit të epokës moderne. Belerët, pashallarët dhe agallarët turq, së bashku me klasën e vëshirmeve apo muslimanëve Ballkanas, mundën të ndërtonin një perandori e cila luajti rol pra modest dhe kishte dinjitet në kultura dhe fjetë e popujve të tjerë, duke prezentuar pranë në Evropën një bindore, botën islame. Osmanët të fillimet e tyre patën shekullën e tramajt gjatë sundimit të Osman Gazit, 1280-1324, i cili themeloj principatën e ti, që me vonë do të bëhë ndërmën të famshmet në histori. Perandoria me vonshme do të merte pikërisht emrin e Osmanit, dhe do të quhej Perandoria Osmane, sepse ai njihet si sultani i parë kësaj perandorie, si datë të themelimit njihet viti 1299. Nga ana Osmanit dhe si data e rënjes së kësaj perandorie njihet viti 1923 nga ana e Mustafa Kemal Atatürk-ut, që njihet si republikanist. Osmani patë një territor prej 22.9 milion kilometër katru. Perandoria Osmane në maj të udhëzimit në shekullin 16 përfshin të 22.9 milion kilometër katru, duke mbajtur viset nga Afrika Veriore, Lindja Afërt, Kaukazit dhe në Evropë. Ishte rivali kryesor i shteteve evropiane, kundër të cilave ndërmoi shumë fushata ushtarake. Brenda perandorisë mbizotron të rendi ushtarak dhe aristokracia, e zgjedhur e padishahut, ose sultanit, sovranit të shtetit. Sheku 16 e 17 ishin kulmi i lëzimit kësaj perandorie, ndërsa në sheku 18 e 19, luftat e shpeshta me Rusin dhe Austro-Hungarin shënuan rënje të saj. Përfshirë në luftën e parë botërore në krah me fuqitë e qendrës Austro-Hungarin dhe perandorinë gjermane, Osmanëve u sulli shkatrimin e plotë perandorisë së tyre. Lëvizjet nacionaliste turke shpallën Republikën e Turqisë në territorin e mbetur, i cili kryesisht banohej nga populli turk. Ndër sultanët më të njohur të kësaj perandorie ishte edhe fati Sultan Mehmet ose Mehmet II, bashkohës i Skënderbeut. Ai arriti të merrte në mënyrë spektakolare Konstantinopolin, kryeqendrën e perandorisë bizantine, që më vonë do të quhej Istanbul.
Marja e këtij qyteti ndodhi në 29 maj 1453. Mund të themi që në krye të perandorisë osmane erdhën 36 sultan padishah, që nga i pari themelues Osman Gazi deri tek i fundit Mehmeti i 6, ose siç thënë ndryshe Vahdedini. Perandoria osmane mori fund në 29 tetor 1923 me themelimin e Republikës së Turqisë nga ana e Mustafa Kemal Atatürk. Shqiptarët dhe Osmanët. Perandoria osmane kishte nevojë për forca të reja. Shqiptarët u bën besnikët e parë që jetonin në kuadër të kësaj perandorie. Sipas historianit turk Abdul Kadir Ostran, perandoria osmane pati plot 34 kryevezir ose kryeministra shqiptar gjatë periudhës së ekzistencës së kësaj fuqie botërore. Thënë ndryshe, ata qëndruan në krye të qeverisë afërsisht 100 vjet ose 1/6 kohës së ekzistencës së kësaj perandorie. I pari kryevezir që erdhi në pushtet ishte shqiptari Koço Daut Pasha në vitin 1493. Kontributi i tij njihet në fushat social-kulturore, ai ka qenë mbështetës i shkencës. Të gjithë pasurinë e tij harxhoi për pamirësi, xhami, medrese, shkolla fillore, çezme, si dhe një sër ndërtesash sociale-kulturore. Të ngritura prej tij, përdoren edhe sot tek kësaj dite në lagjet e Stambullit. Ajo çfarë bën Daut Pashën të pavdekshëm është ndërtimi i mureve mbrojtëse të Konstantinopolit. Daut Pasha me shpenzimet e tij ndërtoi gjithashtu edhe një vilë për Sultan Bajazitin. Fortifikimet që bën për ushtrinë e re në shekullin 19 morën emrin e Daut Pashës. Dy lagje në Stambull mbajnë emrin e tij, e skalitur në kulmin e saj ishte koha që përlinte 1656-1683 me përfaqësuesin e tyre të parë Mehmet Çepulliu, i cili lindi në një familje shqiptare që ishte vendosur pranë Rezifonit në qytetin Këpër, nga i cili mori dhe mbiemrin Sot. Sot ky qytet përndihet te këtij vezir të madh pra shqiptar, quhet vezir Këpëri. Rrugën e Çepullinëve do ta vazhdonin i biri Fazli Ahmed Pash Çepulliu 1661-1676, kunati i tij Kara Mustafa Pasha Çepulliu 1676-1683. Abdullah Këpërliu 1723-1735 dhe shumë të tjerë nga dera e Këpërlinëve. Në funksionin e vezirit të madh, pra të sadriazemit, përveç Këpërlinëve shërbyen edhe shqiptarë të tjerë, rreth të cilëve ka fare pak ose më mirë të themi as pak njohje. Kërkime dhe hulumtime shkencore. Megjithatë, le të bëjmë një hap qoftë vetëm në prezantimin e emrave të tyre. Nuk e shpresoj se pas kësaj të ketë prurje të tjera që do të ndryshojnë pra këtë veprimtari dhe kontributin e këtyre shqiptarve në historinë e perandorisë osmane, edhe disa prej tyre janë. Arnaut Haxhi Halil Pasha, lindur në Elbasan në 1655 dhe vdekur në 1733, sadrazem, kryeminist. Halil Patrona, lindur në Horpeshte, Shqipëri, vdekur në Stamboll 1730, sadrazem, kryeminist. Ajaz Ahmed Pasha, lindur në Vlorë dhe vdekur në Stamboll 1539, sadrazem, kryeminist. Turhunçu Ahmed Pasha, lindur në Matë të Shqipërisë, vdeq në Stamboll në 21 mars 1653, sadrazem, kryeminist. Pargalli Ibrahim Pasha, lindur në Parg, vdekur në Stamboll në 15 mars 1536, sadrazem, kryeminist. Kemankesh Kara Mustaf Pasha, lindur në Shqipëri në 1592 dhe vdekur në Doqi 1644, sadrazem, kryeminist e tjerë. Shqiptarët arkitekt famshëm në këtë perandori, të njohur dhe në fushën jo politike, vrin përmendet arkitekti Atik i vjetër Sinani. Ndërtoi xhamin e Fatihut Sultan Mehmet II. Arkitekti Sedefqar Mehmet Agai, i lindur rreth vitit 1549 në Elbasan, ndërtoi xhamin e famshëm në Stamboll Sultan Ahmed Xhami ose Ahmediet, e quajtur pra xhamia e katërt. Arkitekt Kasem Agai, i lindur në Gramsh, Shqipëri, urbanist, konstruktor. Mehmet Isai nga Opari,
autor i Taj Mahalës në Indi, një ndër 7 mrekullit e botës. Enciklopedisti me i madhë botëror ka qenë Samif Rashi, kryevepra të cilit Kamus el Alam është botu në 10 dëllime të mdha. Si pas raportit vjetor të Foreign Office-it, për vitin 1909, Shqiptari Raif Pasha ishte drejtër, mudir, i përgjithshëm i dogonave të Perandorisë Osmane. Roli shqiptarve ishte rëndësishëm jo vetëm politik, qeverisje, në administrat, ministra, vizir, belerbej, guvernator, sanxhak bejler, prefekt, kadiler, gjukatës, qatip, sekretar, në arsim, mjëderis, në ushtri, jeni qerë, spahin, po dhe në kulturë, në artë, në shkencë, në literësi e tjerë. Të dhe shumë të mëllatë të tjera, që nga patafëndimi të të përfëndimi së përandëri, me një superkulturë të ngritur, betën për të mosu harruar në shekujt e artë të qytetërimit, dhe ngritjes së ndërgjegjes e vetëdijes së muslimanve në rruzullin toksor, si dhe lidhjen e shqiptarve dhe ngritjen e tyre me vëllezërit dhe aleatët e tyre osmanlë. Këto kontribute të mëdha pra që i dhanë, ishin kontribute shumë të mëdha dhe sigurisht kontributet e tyre vlen kuda. Shqiptarët pra qeverisën perandorinë Osmane si kryeminista për një periudhë kohore pra prej afro 150 vjet dhe sa qeverisën kjo perandori pra kishte sukses shumë të madh. Ata pra përmendën disa pra prej tyre, siç e përmendëm edhe më detajisht do të mundohemi ti përmendim disa personalitete më në detaj, dhe më thonë, për shembull kur përmendëm edhe Daud Pashën që përmendëm pra, sipas Sami Frashit është me origjinë shqiptare, i marrë rrobë nga sultani ku ishte fëmijë, në saj të aftësia të talentit të tij të lindur, ku në Sultan Mehmed II u bë belejbej Rumelis dhe Anadolit, vitin 1483 ku në Sultan Bajazidit, duke qenë belejbej Anadolit, kaloi në postin e kryeministit dhe arriti të drejtoj me sukses punët të rëndësishme të shtetit Osman në vitin 1496. Pastaj kemi Haim Ahmed Pashën, pra, kryeministër me origjinë shqiptare, nga viti 1496-1514, gjatë qeverisës së tij ndërshtroi Hercegovinën dhe ndërmori disa ekspedita në Hungari, Austri, Poloni, edhe pse ishte vendosur paqja me Venedikun, ai ende mbante disa pika strategjike të cilat do të thotë i pasuan me ekspansion, prandaj vazhduan luftimet kryesisht në det. Flota Osmane kurri fitore historike në betejën e Leopantos në Korint, kundër flotës së Venedikut ishte bashkuar Hungaria, Franca dhe Spanja. Të bekuar nga papati, fitoja me mbi Venediku nuk sulli në një plash lufte të madhe, por vetëm u futi frikën evropianëve që të mos merreshin me Osmanët. Nga ana tjetër nxori superioritetin e flotës osmane kundër flotës perëndimore. Në këtë kohë e gjithë Azia e Vogël u përfshin në shtetin osman. Gjatë qeverisjes së tij filloi një luftë gjatë me shahun e Iranit, sepse ai kishte pushtuar Irakun, Armeninë, Kurdistanin dhe kërkonte Azinë e Vogël, shtëpinë e osmanëve. Kjo luftë mori karakter fetar, sepse iranianët ishin shiit dhe turqit sunit. Përfundimisht Irani u mund në vitin 1514, sa osmanët hynë territoret e vetë shtetit Iranit dhe mërë një pjesë të madhe të arkës së shtetit. Ai arriti që gjatë qeverisjes së tij të mund të Venedikun, fuqinë mesjetare detare, dhe pas kësaj edhe vetë Irani, i cili kishte më tepër zotërime se sa osmanët. Përfundimisht Azia e Vogël gjatë qeverisjes së tij u bë osmanëve, që do të ishte edhe qendra e kombit turk. Pra shqiptarët pushtuan dhe territore historike pushtiet së të kombit turk. Ahmed Pasha Drugagjini ka qenë kryeministër për një periudhë shkurtër kohore nga 1514 deri 1515 dhe rrjedh nga familja e madhe Drugagjini. Gjatë qeverisë Sultan Selimit ai ka qenë ushtarak i lartë me titull general dhe më pas ka qenë belerbeu i Melis, pra qeveritar i Ballkanit dhe më vonë u bë kryeminist. Drugagjini gjatë kohës së qeverisë së tij si qeveritar i Egjiptit synoi pavarësinë e këtij vendi nga pushteti i sultanit. Ai u rebelua kundër sultanit por mund nga forcat ushtarake. Në kukën e tij e prerë ju dërgua sultan në Istanbul. Ibrahim Pasha ishte me origjinë nga Butrinti, por ka studiues që thonë nga Parga Çamëris, gjithsesi ishte shqiptar.
Gjatë një ekspedite ushtarake në Trojën shqiptare, sultani mori dhe rritin pallatin e tij së bashku me birin Sulejmanin, i cili në 1520 bëhet sultan dhe shokët e tij të fëmijërisë e bën kryeminister. Pra ajo rrit me sultan Sulejmanin e ndritur, që ishte një nga sultanët më të mëdhenj të perandorisë. Ndoshta më kryesori, ajo edukua dhe mori arsimin mjaftueshëm për të qenë një ushtarak dhe politikan i zotit. Ka qenë kryeminist nga viti 1523 1536. U martua me motrën e sultanit, i bërë një dasi madhështore si u bërë kryeministër dhe drejtoi fushata për pushtimin e Beogradit dhe Rëdhosit. Në shtën vitet 1526, a ju vunë kryet një ushtrije për 100.000 vjetash, dhe unisë kundër Hungarisë. Në gusht të pati viti u zhvillua beteja Mohaqit, ku hungarezët u mundën dhe pas kësaj ushtrija Osmani mori Budën, kër qytetin e vendit. Kjo betejë në cilën mori pjesë dhe sultan Sulejmani ishte një betejë historike, sepse Osmanët pas kësaj erdhën në kufit të Evropës qendrore dhe kërcënonin seriozisht atë. Betejë e Mohaqit ishte një nga betejat më të mëdha që kanë zhvilluar Osmanët, por me komandant shqiptar. Po të kjetë parasysh që Hungaria bëri një luftë 100-veçare, që nga 1444, kur kërkoi ndihmën e Skënderbeut, rëndësia kësaj fitore është historike. Në vitet 1529, ushtria Osmane prej 250.000 ushtarë, të komanduar nga Ibrahimi, në cilën merrte pjesë dhe vetë sultani, rrethoi Vjenën. Vjena u bombardua ashpër, por nuk u dërzua. Në dështimin e ushtrisë Osmane, në marrjen e Vjenës dikoi negativisht i ftohti me cilin nuk ishte mësuar ushtria Osmane, pasi ajo vinte nga një zonë ngrohtë. Në vitet 1532, ishte kryekomandant i një lufte me Austrinë, por më tepër për territore hungareze. Në këtë luftë ai shkaktoi disfat të Austrisë dhe arriti që përfundimisht të kthente Hungarinë në një provincë të perandorisë Osmane. Në vitin 1534 arriti të pushtonte Azerbajxhanin dhe zgjeroi me tej territoret e shtetit Osman në lindje. Ibrahimi ka lëshuar dhe kapitulacionet me Francën, që shumë studiuës i quajnë në disfavor të Turqisë për sa i përket ekonomisë, sepse tregtarët francezë ishin të privilegjuar në perandori, por nga ana tjetër kapitulacionet ishin një marrëveshje me Francën kundër armikut përbashkët, Austrisë, të cilin donin ta sulmonin njëkohësisht. Kështu e parë në kuadrat politike së jashtme, nuk ishte as pak një marrëveshje keqe, sepse bënte aleate një shtet perëndimor. Ai arriti të shtypte me armë të gjitha kryengritjet brenda vendit. Në vitet 1536 vritet në pallatin e sultanit, aty ku u rrit, por nuk dihet se kush e vrau, në për çfarë. Megjithëse shumë historianë thonë se u vrau për xhelozi, nga që kishte arritur të kishte sukses. Nuk besoj të ketë pasur dorë sultanin në vrasjen e tij, ashtu siç ndodhte tek Osmanët, sepse ata ishin rritur bashkë që fëmijë. Dhe një sultan i madh si Sulejmani nuk mund të kishte shpirt kaq të vogël. Në histori mbetet një nga vezirët më të mëdhej të njëjtit prej sultanëve më të mëdhej perandorisë Osmane, ai ka meritën se arriti të pushtojë Hungarinë, e cila kishte 100 vjet që sfidonte Osmanët. Sulmoi Austrinë dhe pse se pushtoi me atë veprim të mbrojë Evropën. Pushtoi Azerbajxhanin, nënshkroi marrëveshje aleancë me Francën e tjerë. Ayaz Mehmet Pasha, po ashtu kryeministër i njohur, siç e thot, pra një thënie para se të him të biografia Ayaz Mehmet Pashës, Ibrahim Pasha, ky strateg ka qenë, pra, e thot një thënie shumë të urt, të mërshme, thot sikur do të mjafton të thot, ti kem 50.000 trima besimtar, që ta merrja gjithë botën kontrol. Pra ka qenë një strateg, një shqiptar zemërluan, që realisht atër perandoria Osmane ishte perandori miljetësh, do thot, ishin, sikur më thonë, ta shkumbet, ose shtetet të bashkuar në një aleancë bashkë, ku I udhëheqte pra, si kur me thonë tash bashkimi Europian që udhëheqet nga Gjermania ose nga vendet në ndryshme ose shtetet, si kur të Commonwealthit ose dhe me thonë shtetet që udhëheqen për një leadershipi, por gjithë cili ka funksionin e vetë në Nahit, në Kazat e tyre, në Sanxhaqet e tyre, etj. Ayaz Mehmet Pasha, që kryeministër në vitet 536-539, pas dikës se Ibrahimit ishte nga Vlora dhe kishte lindur në Vuno,
hyrin palatin sultanit me sistemin të fshirmës, si ishte marja fëmijëve, fëmijëve të krishterë në moshë të vogël dhe edukimi për shërbim në ushtri, ku më të mirët bashin për shërbim palatin sultanit. Fillimet e karrierës së tij ka qenë Beler Bey, pra qeveritarja në Anadolu dhe i Damaskut. Shtypi kryengritjen e shqiptar të Ahmed Pasha, një funksionar i lartë i shtetit, i rebeluar ndaj qeverisë qendrore. Mori pjesë në betejën e Mohaçit dhe të Rodosit krahas shqiptarëve tjetër që ishte në atë kohë kryeministër Ibrahim Pashës. Në vitin 586 u bë kryeministër, detyrë që e mbajti derisa vdesi në 1589. Gjatë qeverisë së tij ai drejtoi fushatën ushtarake kundër Rumanisë dhe arriti të pushtojë Rumaninë e Moldavinë midis lëmenjve të Dnjepër dhe të Njëstër. U krijua një sandxhak i ri me toka të pushtuara. Në vitin 1538, flota osmane mundi në përvezë flotën e tre fuqive të perëndimit, ato të Karlit V të Habsburgëve, Benedikut dhe të Papatit. Pas kësaj humbje, Benediku detyrua të lëshonte disa qytete në Dalmaci dhe të pagunte një tribut vjetor të rënd në favor të osmanëve. Ai mori pjesë në shtypjen e kryengritjes në vendindjen e tij Himar, pasi ishte kryeminister, e ndoshta nuk mund të bënte dot ndryshe se i priste kokën sultanit. Kryeministri Ayaz Ahmed Pasha ka meritën që poshtoi Rumaninë dhe Moldavinë si dhe mundi qytetare evropiane. Pastaj kemi Lutfi Pashën, Rustem Pashën, Kar Ahmed Pashën, të gjithë këta shqiptarë pra, që pastaj kemi Semiz Ahmed Pashën, Koxha Sinan Pashën, Ferhat Pashën, Mere Hussein Pasha, Emish Gji Hasan Pasha, Kujgju Murat Pasha, Nasur Pasha, ishte dhe kjo shqiptar, Ohorir Hussein Pasha, i cili lindi në zonën e Pogradesit, ishte mërgjin, pra ishte shqiptar, pashtu Taban Mehmet Pasha, edhe kjo mërgjin shqiptare, Mustaf Pash, ka me keshi, pra dhe kjo që lindi në Vlorë, shqiptar, Gjigjan Mehmet Pasha, Kara Mustaf Pasha, Tarhan Gju Mustaf Pasha, Mëgjin Gamati, pra si të thamë, që i përlin që i përmenën në përgjithsi, që i përlin pra, si dhe tjon ishin familje shumë e madhën. Haji Halil Pasha, pra nga Elbasani, po ashtu Gjirtili Mustafa Nail Pasha, me origjin nga Kosturi, Mehmet Ferit Pash Vlora, pashtu nga manastiri kemi Mehmet Izet Pashën, dhe kemi Demat Ferit Pasha, që edhe kjo ishte një kryeminister i fundit i perandorisë osmane, 1919-1920, që pra, edhe gjithë këta ishin pra kryeministra Sadrazem, që dhanë pra një kontribut shumë të madhë në këtë perandori, pra duke e dhënë kontributin e tyre shumë të madhë. Ata do të thotë mbajtën gjallë perandorinë dhe tek pra shqiptarët e lëshun këtë perandori, ma ajo perandori e mori të porzën dhe nuk pati ma sukses. Përveç faktin se përveç këtyre, gjitha këtyre, pra ne kemi pra kontribus shumë dhaj pra shqiptarë që kanë themeluar dhe universitete, shkolla, mejtepe, vendet të ndryshme, të cilat gjitha këto i kontribun pra. Pra gjitha këto kontribun shqiptarë, kemi edhe pas viteve 30-a shekullit 17, administratën turke hasim në aktivitete pra të mirë organizuara në islamizimin e Balkanit, nga luftrat e ndryshme, kemi pra që shqiptarët kontribuën në ndërtimin e kësaj perandorie dhe sigurisht që edhe në betejën e që na ka lënë, ata e dëshmuan pra lidhjen edhe shpirtërore, do të thot, mes perandorisë osmane dhe pra osmanive dhe shqiptarve në përgjithësi po flasin në tërsi.
Ne kemi luajtur rolin ton që kjo perandori të kip gjithë këtë ekspansion. Po edhe në historinë e perandorisë osmane, edhe pashalleqet pashtu ishin institucionet të cilat arritën të rrokë një shkallën më të lartë të autonomisë brenda shtetit osman. Kryer shqiptarë si Bushafllin dhe Ali Pasha të Pelina ishin të vetmi në Ballkanin osman që arritën një pozitë të tillë. Çdo përpjekje me teshme e tyre do të shënon të shkutje në visër shqiptarë nga perandori osmane. Hap të cilë osman nuk ishin të gatë shumë të hedhin, pasaj ai do të shënon të edhe fundin e sundimit Osman-Balkan. Por Osmanet një gjithë tjilë do të ishte shumë e hidhur, pasi shqiptarët që aspironi këtë realitet të rinë në rajon ishin e mazder muse, muslimane, ashtu si dhe vetë ata. Në gjithja shqiptarëve në këtë individet të pa para, kishte me vetë edhe kosën e asaj që ata individ qysh disa shekve me parë, duhet të mendonin globalisht, pra si persona, përgjegjës për fatet një shteti me interesa botërore për kohën. Të fillon të shfaqet dhe dëzimi midis të qenit shqiptar dhe nënpunësit e të vërshëm të një perandorie botërore. Në këtë realitet mund të shpjegohet të pozicioni i atit të shtetit shqiptar Ismail Qemanit, i cili falë mbi emri dhe njohje familjare u ngjit në postet më të larta të perandorisë. Por nga ona tjetër, mori përsipër dhe përgjegjësi të shpallës së pavarësisë së shtetit shqiptar, kur e kuptoi se shkatrimi i perandorisë osmane mund të çonte në coptimin përfundimtar të visëve shqiptarë. Nga ona tjetër, konvertimi masiv në islam ridimensionoi jo vetëm pozicionin shqiptarëve në raport me sunduesin musliman, por ky realitet i ri fetar mes shqiptarëve i hapi rrugën një identifikimi të ri të tyre nga ona fuqive të mëdha. Popullsinë muslimane shqiptare dhe territoret që historikisht ata kishin banuar, fuqitë mëdha të besimit tjetër, pra i paraqitësit e tilla i barazun me atë turke dhe me territorin osman dhe më pas shqiptarët do t'i konsiderohen si mbjetje të osmanëve në Ballkan, që më spaku politikisht nuk duheshin për krahun e aspiratave të tyre për pavarësi, kurse në rastin më të mirë duheshin zhdukur nga ardhmja e Ballkanit. Ishte pikërisht Rusia e pjetrës së madhe, ajo që qysh në vitet e para shekullit 18 filloi të nxisë televizi separatiste popujve të Ballkanit për të shkëputur nga perandoria osmane. Projekti i saj ekspansionist kishte për objektiv përfundimtar marrjen e Istanbulit osman dhe ringjalljen e Bizantit. Ndërhyrja e Rusisë në zhvillimet politike evropiane në vitin 1696 në favor shteteve të Evropës perëndimore, ndërsa Vjena ishte rrethuar nga osmanët, ishte një nga faktorët që përcaktoi prishjen e balancës së fuqisë në Evropë. Qysh në vitet 1712, Malazezët i propozojnë Car Pietrit një aliancë politike kundër shtetit osman, bazuar në besimin ortodoks dhe në përjardhjen e përbashkët sllavëve. Në vitet 1756 ishin shkodranët katolike ortodoks që i drejtuan Careshës ruse perëndim. Me këto veprime të karakterit separatist shënohen hapat e parë politik popullit Ballkanit për të shkëputur nga perandoria osmane. Kalimi shqiptarëve në islam ridimensionoi dhe pozicionin shqiptar në raport me fqinë, sidomos shekullin më mëmej për kuën e devizive nacionale. Ishin pikërisht ata që kërkuan të vendosin shenjën e barazimit në sesë dhe kumësisë, për të shtënë në dorë të gjitha ato territore që banoshin nga popullsit krishtia shqiptarë, pra që ndonin të njëjtin besim fetar me ta. Nuk e filluar nga gjismë e ditë të shekullin më mëmej dhe brenda perandorisë osmane, kishin filluar të shfaqeshin tendenca liberale, drejtuar kundër sundimit me duhet të fortë sultanit Osman. Hidhen mesh lëvizja në Osmanë dhe në pas ajo e torgjve të rinë, apo si shtë njët me emrin lëvizja qënturje. Në dhe vete ofronin në qasë alternative që për objektiv kishin modernizimin një perandorisë, por dinin edhe kundër qeverisë se centralizuar sultan. Natyrshëm që shqiptarët jo vetëm do të ishin beshtes këtyre lëvizjeve, por dhe protagonistë të tyre, ndonë se decentralizimin një perandorie tradicionalisht të centralizuar ishte i pamundur. Pra shqiptarët ishin shpirti i kësaj perandorie. Shqiptarët kanë lënë gjurmë të thella në historinë e perandorisë osmane dhe kanë dhënë kontribut të çmuar për këtë perandori dhe e mbajtën këtë perandori pra. Në përgjithësi po flasim dhe faktet flasin
për kontributin e shqiptarëve në perandorin osmane. Në pikat e shkurta munduam sa do po do që të tregojmë pra për shqiptarët dhe osmanët në përgjithësi se çfarë kontributi kanë dhënë dhe kontributi i tyre pra vërehet se ka qenë shumë i madh. Dua ta përfundoj me një poezi të Jahja Bej Dugagjinit, pra, poet më regjin të vjetër shqiptar, pra Jahja Bej Dugagjini, ka jetuar rreth viteve 1498-1582, i cili ishte një nga poetët më mëdhej Osman shekull 16. Ai konsiderohet i dyti pas Fuzulit, 1483-1586, llojin e poezisë mesnevi. Si në veprën e tij Divan, ashtu dhe në veprën Hamse, her pas here ai përmend faktin se është origjinë nga Shqipëria. Nga vende ku lartësohen malet, ka shkruar 5 poema, me këtë rast do shkëpos 2 strofa nga poema Visaret e Fsheta apo Gencin e Raz. Raca shqiptare është raca ime. Mbar popullim ban shpatën pranë. Ata trima si petrit nuk e kanë përgjën të ngrenë shtëpit mes shkëmbinve. Farefisi im rrjedh nga paria shqiptare. Sojn e kam prej princeve të Dugagjinit. Sa do që u bëra jeniqer i Osmanve, nuk e fsheh dhe të lumturin time që gëzoj. Kënohem duke luftuar në përfush beteja me flamur të kuq në dorë. Pra, kjo ishte në pika shkurta, sa do pak, një pasyr e perandorisë osmane dhe rolit dhe kontributit që shqiptarët dhanë për këtë perandori dhe të thëtë, kjo është një kontribut i çmuar, sepse dha si që thamë, perandoria ishte një sistem miljetesh ose popujsh. Ta popuj, pra, e mbajtën këtë perandori. Dhe prej popujve më të fuqishëm që e mbajtën gjallë perandorinë ishim ne popullë shqiptar. Po. Ne ju falenderojmë patjetër shumë për këtë sqarim mbi këtë temë edhe do të nisim pjesë të dytë të programit me leximin e pyetjeve të dëgjuesve tanë. Pyetjet të cilat kanë arritur gjatë kohës kur ishim në dëgjim të kësaj ligjerate ose të këti narracioni lidhur me këtë temë. Pyetja parë vjen e tillë. Mirëmbrëma, përshëndetje për ju në studio dhe për ligjeruesin e sëntëm. Deshta të pyes çka është e përbashkëta mes perandorisë osmane të asaj kohe dhe turqisë sotme, duke e pas parasysh që her pasere i shof që shumë prej nesh shqiptarëve i ngatrojmë këto dyja. A mendoni edhe ju sikurun që perandoria osmane e asaj kohe me turqinë sotme nuk kanë asgjë të përbashkët dhe janë dy gjëra krejt të ndryshme njëra nga tjetra? Absolutisht pajtohem me pyetjen që ka bërë një pyetje, e kur them pajtohem, dua që këti pajtimi tem t'i shtoj diçka. Mm-hmm. Unë vetë personalisht kam qenë në Istanbul, isha vonë, nuk ka ndoshta një vit, kam qenë edhe në disa qytete të Turqisë për ta pa kulturën nga afër, dhe për t'i pa zhvillimet nga afër, kam shëtit edhe tregjet e tyre, kam shëtit xhamit e tyre, shkollat, vendet, kam takuar edhe shqiptarë që studiojnë atje, kam takuar edhe shumë njerëz të cilët jetojnë atje, dhe shpesh herë në formë satirike, kur Nastadin Hoxha, ka qenë, pra, një hoxh, po që i ka thonë, mendime ka ndryshme, këtë regimet e popullit, duhet se i ka tregu disa vica se barsoleta,
ku përmes tyre kanë nxjerrë shumë mesazhe. Edhe kanë pyetur Nasreddin Hoxhën sa kam i ka gomori. Edhe Nasreddin Hoxha ka zbrit pi gomorit edhe i kanë gjek, ka thonë 1, 2, 3, 4, ka thonë 4 i paska. Edhe ndryshë është me lexuar historinë e të kaluame, ndryshë është kur shkon e shef me sytë të tu, kulturën, vendin, edhe njerëzit atje. Sepse është një dëshmi e gjallë e ditëve të sotme, sepse është një shkencë që quhet everyday history, çdo ditë histori. Nëse shkon atje, për shembull, gjithçka flet pra turqisht, sepse është shteti i tyre, para punës. E dyta, ata e duan vendin e tyre me fanatizëm shumë të madh. Edhe, kjo është pjesë e identitetit tyre. Na po flasim për një perandori osmane, ku do të jetë me pyetje. Po flasim për një perandori osmane që ka pas një alfabet tjetër, nuk e ka pas alfabetin latin. Do të thonë siç është turqishta e folur sot më moderne. Sepse alfabeti ka qenë alfabet arab ose më thënë më mirë semitik ose më thënë më mirë germa të Kuranit ose gjuhës arabe, semitike, që gjuhët e vjetra ndahen në semite dhe indoevropiane. Kurse sot e ka indoevropiane në Turqia, germat. Në ardhën e Kemal Atatürk ku ndryshoi komplet koncepti i mitjetëve dhe i perandorisë. Do më thonë, po, çka du të thamë? Është edhe ona tjetër që Turqia sot me liderët e saj, me liderin e saj, e synon, do të thotë, ndikimin e saj në shtetet që i ka pas përpara në ndër perandori. Por ndikimet e sot me janë pak më ndryshe, sepse sot jemi në shtetet kumbe dhe tashti është dominant fuqia ekonomike dhe kulturore. Do thonë, mundohet që përmes fuqisë ekonomike të shtrijë ekspansionin e vet dhe po ashtu përmes fuqisë kulturore. Dhe sigurisht i fortit të na herët kanë thonë e han ma dobti, pjeshku i madhe han vogdin. Na për që ata si popull, po flasë na si shqiptar, duhet me konë ma shumë se kur bashkë. Edhe mu bon së përfëqina se shqiptar mu bashku të në bashkë shqiptar, që mu datë së pa cupa, një me jetu e një ishull, e i pas 500 dogona dhe i qkojmë në Sarond, ose 500 pas të bloj që me i kalu e dhe i qkojmë në Sarond, ose dhe i dhvi Prishtin. Duhon, një grup, një popull jem, edhe kem me mira kufi. Dhe më thonë, nëse shqiptar duhet mu vetëdisu në herë. Edhe me kuptu se kur jemi konë bashkë të në herët e kina fitu lojen. Mitat Frashri e thët një gjatë bukur. Thët, Shqiprin do e bojnë shqiptarët, kur ta fitojnë shqiptarët luftën me njën e tjetërë. Jo me tjertë. Se na për shemull, kur e pam dhe të regum, o edhe dëshmum me fakte historike, na kur e kemi mojt gjatë një perandori, me gjithat milion meter katëror, edhe kemi funksionalizu në qoftë në beteja, në luftra, në arsim, në arkitekturë, në shumë gjona tjera, na, ku kemë bon të natë perandori, nuk po mu ishe me bon shtetin tonë, kumbin tonë, me na vetë si shqiptar me arritë, mujna me arritë. Kretë problemi është se na du të me pas ma shumë besim të njëni tjetëri, edhe me pas ma shumë bashkëpunim me një tjetër. Naj, shpesh të ishin, është tjë mi bo dy shqiptarë bashkë. Ma përra e bo dy kur bashkë, se dy shqiptarë bashkë. Shqipta nasib shqiptarë du të mu bashku, me i hek tregjet, mi po milion tregjet e lira, me bashkëpunu me një tjetër, me shqip, me ble, tregtia se në kryesur që perandoria osmane ka kur sukses. Se i kalon 30 e lira, perandorinë osmane për shembull, ke udhtu në për tregje, nuk ke pas dogana, nuk ke pas probleme, do thonë kon treg i lir,
kanë udhëtu, kanë shit, kanë bles, kanë pas kurfar barrierash. Kurse sot, me i mori i thes speca, me i kalu për një kufi, një kufi, dhëtë me i kalu 100 thuti e ka kalën murin e Berlinit, që konë murin e Berlinit e madhë. Pra dhëtë me leju tregtim e lirë. Për shembull, morim rastin e Anglisë, ose rastin e Bashkimit Evropian. Se dul Anglia pe Bashkimit Evropian? Anglia nuk po dal. Anglia është gjysh i politikës. Anglia i ka shtetet e Commonwealth-it ose Queen-it. E ka Anglia ka Bashkimin e vet Evropian. I ka shtetet që i ka koloni, si intereson Anglisë për Evropë. Anglia i ka shtetet e Queen-it. Anglia është zonja e detrave, oqeanëve. Një blokat me baja të në botë arotolluat. Kjo është problemi se këtu krejt është problemi të ekonomia. A ma shumë bëhet ekonomi me 1 milion e gjysë që i ka Kosova? A ma shumë bëhet ekonomi mu bësh 6 milion a 7 milion krejt që ka i na shqiptarë bashkë e mi hip dogona? Kjo është edhe një fëmijë vogël me 10, me thonë agjit, a ma shumë e hapa zore në 7 milion, ose në 6 milion, ose në 5 milion, a në 1 milion. Këtë thunë në agjit, në 5 milion pazori ma shumë, se në 5 milion. A i pasull me konë kukrat pasullit janë ma shumë, e jo njerës, e tregje, e tjere, e tjere. Tu është hoj krejt e udhëtsia, si në Kosovë, si në Shqipëri, nasi të ri dhëtë me bon apel që ata me bashkëpunu me një tjetërin, mës milion panslavizmin, ortodoksizmin e ata tjerë, që njeve dhe më thonë mës me naleju me pas në tregjet lira. Kjo është krejt esenca e kuptimit historisë, sepse historia është mësusja jetës. Pra, ne kur na ka udhëheq slavi, ose panslavizmi, bizantin, na ka ndohë për qohës na ka lonë me bëndë si thumë të nacër, kurse kur kanë udhësh për para për shembull sistemet e dualitetit ose perandorisë që në konë kryeministra si Adrianzeva, s'ka pas problem. Ka shku pe dhe të portat e Vienës atje, e ka pas flotat detare, shqiptarët bëshatlin kanë pas superfuqinë në konë përku, bëshatlin të shkudrës, në perandorinë në smonë e kini. E, du më thonë, ata kanë posë dikimin shumë të madhë. E qyshe kanë arrit ato, e kanë arrit me diplomaci. Normal, ka posë edhe luftër atër, po edhe me diplomaci. Në në konë unik, në konë kompakt. Edhe në konë të një zonit një fjole. Këtë problemi është me konë të një zonit një fjole dhe me konë udhësi i meqëm dhe i ditur dhe i imrim. Se bariu i mirë e qënë tubën në vendin e duhur. Bariu i keshë e qënë në gojtukit poplin. Shata bariu me zgjët ditën e të meqën me vizident e cë poplin për para. Kur bariu është shqitet e blijet e komprometohet, dil me të shkreta i hauki e bon pikepe. Për shata, kjo është e gjitha. Një pyetje tjetër që po është duke arritur tani, thotë, a kanë drejt disa njerëz që e konsiderojnë perandorinë osmane si armike ndaj popullit shqiptar, duke pas parasysh që disa e konsiderojnë si pushtuese, disa konsiderojnë se shqiptarët me perandorinë osmane kanë bashkëqeverisur, cila është e sakta? Po tashi une tregova që nuk mujmë përshemë në perandorinë osmane me parapo për 500 vjetë veshterë. Ka dhe momentet kulturës, ka momentet librit, ka momentet arsimit, ka momentet rënimit, ka momentet dyftërsis, ka momentet korupcionit, ka momentet të këqia dhe të mira. A i njëri me po jetën e njërit, unë e marrë shpesh shembul njëriun, se dhe njëriun është një loj database-i, ose një loj historie, ka është dhe njëri.
sikur perandoria që e ka historinë vet. Për shembull, njeriu ka ditë mira, ka ditë që smuhet, i dhan barku, i dhan kryet. Jet në spitale, ose ka raste që është i shndosh, është i mirë, është i qetë, është pozitiv, ose nuk është në humorin e duhur. E kështu është puna e perandorive. Ka pas raste që kanë bashkëpunu, ka pas momente paqje, që kanë zgat, paqet, marrveshje, dhe më thonë që kanë qenë mes popullit, bashkëpunim, tregti, ekonomi, detari, zejtari, dzehtari, etjerë, tjerë. Po ka dhe raste që kanë pas ullheca dinak, ose ullheca që kanë qenë zulumqar. A zulumqar ka pas për shemull edhe në kohërat e shokëve të pejgamberit, ullheca zulumqar, dhe më thonë që kanë bënë zulum, ka pas edhe në atë ku, po edhe në këtë ku, edhe në çdo ku, ka pas zullumqar. Edhe në perandori, gjithë e perandori, ka pas zullumqar në kokon. Po thonë, është absurde me thonë si s'ka pas. Mm-hmm. Por, ka pas edhe njerës mirë, se s'mujnë me thonë si, si krejtë këshia në konë. Edhe ashtu nëse i generalizojmë se endet nuk është mirë. Pra pranaj historia, si shtetë një studiu si e njohë Barbara Johnson, thot historia duhet shiku me tërë kompleksitetin e saj. Pra na nuk mund themi që ka qenë armike, sepse na nëse themi ka qenë armike, atër, na ku, atër ku ka armike dhe sa mi froshri, atër ku ka armike dhe na im froshri, ku ka armike edhe Halil Patruna, arkitekt Sinoni, gjithë ta që i përmena janë shqiptarë që kanë dërtu për andërinë smonë, kanë dhonë kontribut për andërinë smonë dhe kanë jetun në për andërinë smonë, atë hershme. Mirë po, kur themi armik, e është e vërtet, por du të me shiku tashti, historinë du të me shiku fillimi, dhe më thonë, ngritja dhe rënja për andërisë. Mm-hmm. Për me njoftë për andërinë smonë, du të me njoftë edhe politikat e brendshme që kanë leviz gjatë kohërë. Dhe më thonë, kur kanë ardhë për shemëll pushtus, ose zullumqar udhëhec në perandorinë osmane, ata kanë bërë bërlog me kakrit. Do më thonë, sepse tashti për shemë po shijet edhe në historinë e Shqipërisë. Ki pas kryeministër të mirë që e ka qu popullin për para, po ki kryeministër që e ka qu drejt falimentimit popullin. Edhe popullin s'ka duru ma dikur është frimita. Do më thonë, edhe në perandorinë osmane, ki pas sultana që e kanë tepru, nuk kanë punu me drejtësit zotit. Edhe ka orë momentit që populli është fri ndaj ti, përmes njerëzve, se përmes jeniqerve, se përmes, dhe më thonë, sultanve, se vezirve, e kështu më rohë. Më thonë, nuk mujna me thonë komplet ashtu si që, pra, e nëse tash shtruhet pyetja, po që sa vite në jemi tash shtetë, si Shqipëria, Kosova, na si Shqiptarë, tash jemi të lirë. Tash a mos prap fojnë e ka Turku, ose e ka fojnë e ka Kinezi, sa i tjetëri. A kuptan? Nuk e ka ma fojnë ata, ata e në punë vetë, ata e në kënë dërtuin shtetin e vetë, i kanë bo milionat të shtetë vetin, mundohen sa të mujnë me ishti kompanit e vetë, a gjithë ko. Po na, se nuk punojmë, se nuk jetim, pse se na mungon nacionalizme dhe dashuria. E kemë vesh në maje gunsat dhe dashurin, ose në maje qiftelis, ose në telat qiftelis, ose në brohërima në sala sportive. Nuk e kemë atë dëtarizmin në aspektin praktik dhe veprus. Atë dëtori mirë është taj që e mjëllë tukën. Atë dëtori mirë është taj që e qëtë një firmë ose një kompanin në viset të në shqiptare. Atë dëtori mirë është taj që e shkru një liber e promovon shqiptarizmën. Atë dëtori mirë është taj që e mjëllë një pëmëli dule. Atë dëtori mirë është taj që e qëtë një rrugë që hapni një depo që e qenë një industri që bënd i shka praktike që i shërben dhe përmënëson popullin këtu. A dëtori mirë është ai pra, që nuk bënd korupcion shtetin e vetë në vendin e vetë, që e nderën shtetin e vetë, oborën e vetë, shtëpin e vetë, rrugën e vetë, qytetin e vetë, fshatin e vetë. Pra, që kjo vetë dije njeve është të në mungu. Dhe duhet me mu sensibilizu me të modhe që na këtë vetë dije me fut në spektrin praktik, në praktiku shmërinë e saj. Edhe kështu që mos t'ja lëmë të na herën fajin civilizimeve tjera. Se me njësë ashtu, të na kon edhe burgori na ka pushtu. Për përandurin sa mojnë. Na kanë pushtu Bizantinët e dushanjëqët me hekur s'ku që një kanë drejë shqiptarët e kanë mytë.
E s'ko me të pushtu, s'po në pushtu njëve. Ta shti me anis, në do të me akmu kongën, hem atyne, hem atyne, e me thonë, aj në kolon për mas, të në kolon për mas, aj për mas, e me najtu vajtu dhe ditë e natë. Po ta shkush kush në ko pushtu, kush në ko fajni, ta shti imi, e kemi vendin tunë, e kemi trojet tunë. Në ko pushtu dhe vetja jonë, se nuk kena bashkunus me po pun të mirën punë, në veprat mirën në vendin tunë. Mirë, këto ishin pyetjet që kanë arritur në këtë program, dhe të të gjatë minutave të kaluara, të cilat pyetje i kemi realizuar ato çka dëgjuesit tanë kanë kërkuar të marrin përgjigje. Nëse na kanë ngelur diçka pa u thënë gjatë këtij programi, me kënaqësi do ta dëgjojmë nga ana juaj, përndryshe do të vazhdojmë tutje dhe do të kalojmë tek përmbyllja e këtij transmetimi për sonte. Tema që diskutuam është një temë e gjatë, që është e vërteta, po mundova t'i bëj një pasqyrë shkurtë sadopak që të informoj dëgjuesit rreth kësaj teme, për vetë faktin se është një temë e gjatë se veç për kulturën, për shembull, me fol edhe shqiptarët çfarë kontributi kanë dhënë në arsimin në gjatë kohës sulhecis për andorisë osmane, si në aspektin administrativ, politik, ekonomik edhe diplomatik, e kështu me radhë, vesh për një tim caktu me mund me full me urë të tëra, por sigurisht për mës me kalu dhe një monotoni shpjeguse të gjatë, jemi mundu që të pekim temat ma kryesore ose më nevralgjike, ose më sensibile, sensitive po ashtu, që ty pasyrojmë para dëgjuesve dhe të kenë të gjithë dëgjuesit një lloj pasyre të kësaj teme dhe sadopat një hyrje për të qasur pse jo dhe për të njohur pse jo. Dhe sigurisht për të njohur historinë e popullit shqiptar më mirë, duhet kemi qasje edhe në arkivat e Stambollit, ku shumë ka dastra gjyshëve së gjyshëve tanë i kemi atje. Dhe shumë gjëra të thëna dhe të pathëna i kemi në arkivat e Stambollit, sepse 500 vjet me najt me një njeri është kërgja një kua e gjatë, të më thonë me bashkullu me pas hyrje dalje, është një bashkullim madhë dhe ka shumë dokumenta dhe ka shumë gjona interesante të cilat endë jonë të pas zbulume dhe që kërkuun mu zbulu. Fatmirësisht kemi shumë studenta që tani veshma kanë fillu dhe kanë bursa doktoraturës, magistraturës, fakultete, e kështu më rrav, që janë të studiu në Istanbul, në Ankara, në vendet atje, që janë shqiptarë të mirë, adhëtarë të mirë, që shpresoj ata djemë të ri, të kenë qasje më shumë në arkivat atje, dhe t'i marrin, t'i përkthejnë, bo t'i përkthejnë pashtre mbrime, t'i përkthejnë pashtre mbrime pra, të bojnë një të sillin pra dokumentet të cilat ti pasirujnë dhe të nga tregujnë realitetin, ashtu si qka qenë, duke mos mshefur asgjë dhe duke mos shtuar dhe duke mos hequr asgjë. Pra, duke mos shtuar dhe duke mos hequr asgjë, do sillin ato qka është reale në mesin ton, edhe kështu një do të mësojmë ato qka është realitet, qofta i realitet i hidhur apo jo i hidhur. Më mirë të dim ashtu si që është e vërteta, për shkak se duke e njohur të vërtetën, do të bëhemi të lirë dhe do ta shohim ku kemi gabuar që të përmirësohemi dhe të mos i përsërisim prapë ato gabime që kemi bërë në kaluar. Ato të mira që kemi bërë në kaluar, ti shtojmë, kurse ato të këqija që kemi bërë në kaluar, ti, domethënë ti, minjanojmë dhe të mos i përsërisim më. Ky është mesazhi im. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, pa tjetër edhe juve, njëkohësisht të gjithë dëgjuesit që mbase mund të shprehin interesim më gjerësisht Magjistri Arber Berishave që ceku që këto, domethënë për këtë temë ka punime të shumë të cilat janë botuar në revistat të ndryshme, në simpozive të ndryshme, në seminar të ndryshme. Edhe, pasi të gjitha ata që dëshirojnë ta elaborojnë më gjërësisht, ose të marrin më shumë se sa qka arritëm ne të themi në këtë program, pa tjetër mund të interesohen dhe t'i gjenë edhe të i gjenë edhe më të elaboruar e këto tema. Ne
Arber, ju falenderojmë shumë edhe sonde për kohën që ndat me ne. Falenderojmë shumë për faleminderit tani. Për kontributin tuaj të jashtëzakonshëm që jep për dëgjuesit dhe për radion. Të jemi mirënjohës patjetër edhe të presim edhe një javën e ardhshme patjetër. Patjetër. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi edhe ime. Të ndëruar miq dëgjues të dashur të radio Dituria Islame.com. Ishim bashkë me magjister Arber Berisha. Ishte ky transmetimi drejt për drejt i realizuar në radio Dituria Islame.com. Po ashtu ishte në YouTube dhe në Facebook, në të cilat ngelet ky emision dhe mund ta ridëgjoni të gjithë ju që dëshironi ta dëgjoni. E tema që sonte u trajtua ishte Perandoria Osmane dhe Shqiptarët. Në emrin tim, Avni Lugici, dhe në emër të stafit të radio Dituria Islame.com, ju përshëndes të gjithëve, duke ju lënë në mëshirën e Zotit deri në takimin tonë të ardhshëm. Natën e mirë.